Që kjo do me thonë ke kundër djersës për 7 dit efekt. Po. Do me thonë këto e qet një herë dhe mo 7 dit s'ki nevoj me përdor deo, hiq. Fiks. E qysh përdoret kjo? Përdoret në lëkur të pastër dhe të terur. E Apo? vendos edhe mandej gjatë krejt javës je pa djersë. Shtem, për mu, po ta e ka një gajle të madhe, se çdo dit minuta janë ato, derisa të vendos deon, dorën zemër për një javë me hek qave që ta bën. Okej. Mrapa faturës, a? Mbrapa faturës shënohet emri, mbiemri. Edhe një numër telefonit, a? Po, një numër telefonit. Edhe vendosi këtu. Njerëz, veç sa hina në loj, do me thonë, për një prej 221 shpërblimeve të Riga Farm, e blejta një produkt të përzgjedhun prej Riga Farm, edhe automatikisht u futa në loj për 221 shpërblime, ku përfshihen 200 vouchera me vlerë 100 euro, 10 Dysona për flok, 10 iPhone-a edhe që kulmon me çmimin e madh Citroen C3 që atje e pom, do me thonë, këtë banerin, po çka duhet me bo për me u fut loj për shkak se nuk janë krejt produktet legjitime me u fut loj, janë disa produkte të caktume që duhet me i ble për me pas mundësin me fut kuponin këto, e për cilat mundet me na njoftu farmacistja këto, a mundesh me na tregu cilat produkte janë të përfshime në loj? Brendet të cilat janë pjesëmarrëse në garë për lojë shpërblyese janë Absolute Dry, Tillman, Nature Prime, Root Perfect, O'Keefe's edhe Novita Baby. Okej, qëto produkte cilën do që e blejnë, automatikisht futen garë, do me thonë duhet me shkru mrapa kuponit fiskal emrin mbi emrin. Po, rregullat vlejnë për gjithë, edhe duhet me shënu emrin, mbi emrin, numrin e telefonit. Mandej, çdo muaj, me datë 15, bëhet mbledhja e gjithë kuponave në krejt pikat e Riga Farmit, edhe përzgjedhet. Po, edhe nëse këtë muaj, për shembull, ju nuk keni qenë shumë me fat edhe s'keni fitu, prap kuponi juaj hyn në muajin tjetër në garë për ndonjërin prej produkteve të cilat. Apo, po rret kanë gjasat kogja shumë. E pse që kjo është krejt e zbraz që tashti? Që kjo është krejt e zbraz se dje Riga Farm ka bërë përzgjedhjen e fituesve, edhe janë marrë krejt kuponat. Apo, a fituna? Po. Edhe bile ka qenë shumë transparente, është zhvillu krejt live. A krejt live, ju hini live në Facebook, në Instagram, në rrjete sociale? Po, në rrjete sociale. Okej, do me thonë unë e kokna i pari që u futa në loj, tashti e keqja juve është që nëse fitoj unë, thonë ja kini jep gazetarit me të njofshëm. Hej, mos harroni, te Riga Farm, hini në loj për një 221, jo, 250 shpërblime, nështë aty i përfshi Dysonat, iPhone-at, edhe Citroenin, në fund, qysh ke puna e Citroenit një me? Qysh e fiton? Citroeni është çmimi kryesor, edhe ka mu shpërnda në fund. Në fund, a? Kur i bjen kjo? A keni vendosa hala është? Ende është në diskutim, po besoj në dhjetor ka me qenë, ndoshta me 15 dhjetor. 0-0 vjen, a? Fantastike. Hej, Ishala se e kisha ndru që Citroenin tem mas pari, se mu i kum bo shumë kilometra në vjetë e fundit. Hej, që kaq prej meje njerëz, mos harroni, unë jam Burim Pacolli, me që të emër më gjeni në kejt platformat ku do që jeni ju prezent, jam edhe unë, siguroni me ma bo follow.